Javën e kaluar kishim pak probleme me këngën, se kënga ishte e vështirë, ishte një balad. Dhe patëm disa diskutime me mentorët dhe me Megin, se si do t'a bënim ndarjen e zërave, pjesë të punison. Mentori jonë, Pandi, në më veti në mendi me komentin e ti që tha se jemi grupi ti mëj fort. Dhe do më ndojmë që edhe këtë javë t'ja është problem dhe a i t'a thot për zëri. Sepse në dha shumë eko për të vazhduar për para. Brunet janë dy gjysma të së tërës, janë si puzzle. Tonight, all eyes on us. The one that I want. Ooh, ooh, ooh. Hey, the one that I want.